spektakolar. Super durata. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Atëherë, siç e thash në krye të spektaklit, kjo është hera e parë në një edicion VIP të Big Brother që një çift arrin të qëndrojë së bashku deri në finale. Si u bën, si u bën të ndjeheni kjo gjë, Heidi? Unë jam shumë emocionuar dhe e vlerësuar, e vlerësuar. Nuk di çfarë të them, është lumturi e madhe, fakti që gjithë kemi filluar bashkë dhe deri ditën e fundit e jetuam bashkë, fakti që do rrim fare larg, fakti që asnjëri nga të dy nuk do e vuj, nuk e ka vujt atë ndarje, nuk e di. Falenderoj shumë publikun, falenderoj shumë publikun. Po, Romeo. Po, përveç se falenderojmë publikun, që është normale që falenderojmë publikun, që na ka mbajtur deri këtu, jam në finale me Edin. E di si ndihem unë? Që ti jesh çift në finale është sikur të blesh një shtëpi, domethënë. Një çift blen një shtëpi. E kam seriozisht. Është ai momenti që e ja dolëm, e kuptoj, blesh shtëpi. Kjo është bjesia reale që unë kam dhe patjetër që falenderoj publikun që na solli deri këtu të dy. Bash, faleminderit. Unë s'kam parë asnjë video, jam shumë kurioz që kur të dal të shoh qa kemi katranos të brënda dhe si kemi arritur dhe rikëtu. Kështu që falenderit, shumë falenderit gjithë dhe ju doa shumë. Ju duam shumë. Unë do doja të kujtoja të dyve ju të gjithë rrugtimin tuaj si qift nga takimi i parë deri më pak ditë për para. E shojmë bashkë të renovelën tuaj në Big Brother. Mi soli svegli in tutto l'universo. Rukëtimi im me Heidin ka nisë këtu brënda gjë me bukur që mund ka ndodhë. Nëse ty do t'jepi mundësia që t'lidhesh me një person të brënda, mund t'ishte Romeo brënda? Jo. Jo? Jo. Po më përgjith sinqerisht? Po shumë sinqerisht. Momenti parë që pas Romeo, gjë e parë që më tërhoj shisyrë normal është pamja. Shumë qumë king, e kam thënë shumë herë, dhe shumë i qeshur, shumë fani. Cili nga cunat të pëlqen më shumë? Romeo, king është. Che giri fanno due vite. Bravo, Romeo. Pensavi che sta ci scrame. Tu hai preso fuori. Hai preso fuori. Nuk e mendoja kur që do shkonte situata kaq thellë me ndjenja. Jemi shumë të lumtur, jemi bashkë. Qeshim, kuptohemi, ngacmohemi. Më pëlqen. Më bukuri shumë dhe çfarë. Që ka flirtuar. Se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà. Sarò lì a dirti che sbagli e ti sbagli e lo sai, qui non arriva la musica. Oh, Romeo, Romeo, pse je ti, Romeo? Dhe 13 qëlloj Prime, që ishte Temshën Valentini dhe ne bëm Romeo e Giulietta. Dhe putja jo në parë ka qenë në darkë me 13. Mos marveshja e parë që ka qenë me Edin, ka qenë tek butoni vajmën. Në përtorë në një tim, të mbrojt atë tjetin. Nuk e mbroja unë atë fare. Si se kupton sa keqja mumu, nuk e kupton. Jo, e kupton. Nuk e kupton se s'doj bëja, nuk e kupton. Asti se kupton, asti se kupton. Si Edin. Shumë keqja. Tani e ke Edin kundërshtarin në loj po, apo jo? Po. Më vjen keq shumë edhe ai prisja gjithsesi. Duma pajtuaj don grindje sepse ka ato fiksimet dhe urur. Të pajtojnë. Kam frikë ose. Të vim që të krevati u shtri dhe ishte vërtet i lodhur. Okej, okay? I lodhur ka kjo gjë. Mu të them nga periuda më të vështira që unë kam kaluar të blënda.
Deri në momentin që unë kuptova se ajo vajza vërtet më më kthen buzëqeshjen dhe ajo më kthej shpirtin. Uf, sa dua të them bravo. Doja të jetoja edhe një. Kur dalim? Po. Do stakojemi në dërmi të shpiti. Do ulim automatin në dërmi, thëmë. Ndi një vend në qefët. Po pra. Të izoluar. Vënd shumë i mirë, po pa fasadë, këta. Që shkoj gjithë me familje. Të tregoj jugun se anë asaj bukurë se kejtë të në shpit. Po doj që unë të lë parashëtë, në bim një fëmije, bim rrë. Mendoj një. Ko? E ke për talë, ja, për serioze? Fëmije të unë i kam qef. Janë këto planet që po bëjmë tani kur dalim jashtë. Janë këto planet për bebe. Heidi, nuk të lë make-upi, po u skuqe pak, ë? Po, jam shumë. Të skuqen pak faqet. Pa. A të skuqen nga këto fjalit e fundit me bebe, apo këshu në përgjithsi? Në përgjithsi, pra, okej. Okay. Ka qenë një përvoj e bukur, apo jo? Shumë. Të gjesh dashurinë aty brenda, përkundër të gjithve, përkundër kamerave, presionit publikut, presionit që mund të vinte nga opinionistët, nga bashkëtuesit. Ka qenë shumë e vështirë, por dashuria ka fituar dhe edhe kjo gjë na bën, na ka bërë shumë të fortë bashkë, kështu që. Unë do të thoja në gjithë këto që anin që ka qenë këtu, ku ka pas peshkaqim, balena, ka pas peshk klon, ka pas çdo lloj peshku, në gjithë oqeanin e rëmbyer që më kam kaluar këto ditë të qëndrimit tim këtu brenda, unë e them me plot gojën që Edi është ajo pika e ujë të ëmbël që ka rënë oqeanin tim. Si jeni sot? Jeni. Gjithë shprehje jeni sot, gjithë shprehje. Gjithë oqeanin. Çifti, si e mbylli? Mendoj që çifti kanë qenë një nga pjesët më të bukura të rrugëtimit të gjithëve aty brenda në shtëpinë e Big Brother. Qoftë për t'i dhënë situata, qoftë për t'i marrë situata. Dhe absolutisht na e kanë bërë ne më të dashur këtë Big Brother dhe jam shumë e lumtur që janë ata të dy që ja dolën kësaj here që të thyenin këtë këmbën e zezë të çifteve që nuk ja dilin të shkonin në finale dhe ja dolën të shkonin në finale të bashkë. Duke që ka qenë Big Brother i herëve të para, Arber? Gja është arriti, është e fortë, është e vështirë që të shkoj një çift në finale. Unë mendoj që të dy në aspektin e lojës edhe kanë luajtur, por treguan që këto 133 ditë të mbajnë edhe dashurinë për njëri tjetrin, por edhe lojën. Ha, Romeo, nuk je shumë dakord me këtë? Jo, se edhe kanë luajtur... Kemi luajtur ku? Apo nuk do bim debat sot atë, pashë. Kalçeto me portat vogla, thot. Kalçeto me portat vogla? Me porta hungareze, jo, nuk luajtur. Sigurisht që, Romeo, unë mendoj që keni luajtur në loj. Në loj, me banor... Më përqenë të ajqoj fare loj, këtë më përqenë të ajqoj garë, për ne po të athem këtë gjënë, po që... Po ka rasti që e ke i quajtur dhe loj, dhe më thëmë. Po mirë, më përqenë të ajqoj, më përqenë të ajqoj garë. Mua më përqenë të ajqoj loj. Okej, do zhemi kush është më i mirë, ti apo? Ti e më i mirë. Mirë, edhe ti e më i mirë. Dakor, desqaruam edhe këtë uroj për gjithmonë në finale. Juli, Heidi, jeni gati? Po. Okej, në këto momente, unë do të hapë televotimin mes Heidit dhe Julit. Votoni, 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 të zgjidhni
fituesin mes këti çifti. Kujtoj që fituesi i këti çifti do të përballet me fituesin mes Eglës dhe Romeos në podin final. Që votoni, votoni, votoni nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, nga shumë shtetet e tjera europiane, My Vodafone App dhe nga e gjithë bota në voto.topvizchannel.tv. Thënë të gjitha këto, do t'i kërkoja të tre finalistëve përveç Heidit të shkojnë në dhomën e gjumit. Por a okay, ose s'po kam jemi llashur, na falet jon. Jo, nuk ka problem. E di si jemi sot apo? Po dal në mes. Sot jemi për të pirë sod. Se në fakt herët e tjera keni qenë zhidh. Jo, jo, sot, sot për stomakun. Faleminderit për përgjigje. Po do të mos të lutoj apo ku kush të riku? Zhidh. Sa, po fillon në mes Ledioni. Zhidh termometri. Heidi. Po. Ti ke patur mundësin që të takosh shumë njerëz gjatë qëndrimit brenda në shtëpi. Po, e vërtet. Njerëz të tu të dashur, njerëz të familjes tënde, por edhe njerëz që i ke njohur në rrugtime të ngjashme si ky që bëre këtu. Po. Kur të pyeti Egla që a do vazhdosh të shkosh në një Big Brother tjetër, pak ditë më parë i thej që jo. I kam zier ujin e zi. Nuk dua... Dua t'ja di më, dhe vetë rrugtim shumë i bugur le dion, por anke me, anke basta. Ashtu, njafton me kaq. Po. Dhe për para do kosh, kur diskutonit për kanalet e digitalbit dhe për një kanal të veçan që quet kanalit të që transmiton filmat shqiptar më të mirë, është një shpreje në një nga filmat shqiptar më të bukur, do thoja unë që quhet Vitet e Pritjes dhe që ti do e shohësh kur të dalësh nga shtëpia dhe do më thuash ashtu se si është, që në rastin tënd bën sens. Është një shprehje që thot e filluam si në Amerikë, e vazhduam si në Amerikë dhe ta mbyllim si në Amerikë. Po. Kaq. A kaq, okay. Okay. Ti i hap derën? Po shkoj, ja? Ledian? Jo, jo, do me thënë, okej, okay, mund të shkosh. Po shkoj, të dira kuqe. Po varet të qaj gjen. O? O, babi! E gëjti. E du shim. Se e marim. E dija. E di, nuk e dija. Shpirti, më ke pogupu për syrën. E di. Një. Kujtoj se zdo vijë. Shpirët sa e mirë, më ke bo krenar, këtër më gjithmanë. Nga edukata, sjellja jote, kultura, qytetaria, dhe je sjell mirë me të gjithë. Për këtë jam shumë krenar, duhet të jesh edhe ti. Edhe kur dalësh këtu, do dalësh me kokën lartë, sepse nuk ke ofenduar asnjëri, je sjell mirë me të gjithë, ashtu si ne të kemi mësu. Se emra ime, tu me të përqef. Ma shkrini çikë lutet. Ma shkrini se e mora. A e përqef ha. Shpirë të shkriva ta? Ja. Akon. Nëse, që do më bëjtë faktikisht? Që do më bëjtë? Zarfi zi për Heidi Bacin, zarfi zi! E më do një tyra! Ore, nuk e di ku e kam parë unë këtë skenë më përparëm, duke që e njohur, deja vu. Nuk e ke parë, jo. Nuk e ke, nuk është ajo. Genti, mirë se erdhe në Big Brotherin shqiptar. Mirë mbrëma të gjithëve. Mirë mbrëma Ledion. Mirë mbrëma, mirë se të gjej. Ti thua vetëm fjalë të mira për vajzën tënde. Ne të kemi njohur më shumë prej saj dhe prej rrëfimeve që ajo ka bërë në kujtimet që ka pasur me ty. Ndaj do doja që të shkonit bashkë në arenën e po, përpara të gjithave. Ulni një herë ato uni aty si në shtëpinë tuaj. Se shiko, Heidi në fakt e ka si shtëpinë vet, se ka jetuar aty thuajse gjysmën e vitit, po po ashtu edhe ti e ke parë nga shtëpia dhe duket si shtëpi e njohur. Të dy bashk shikoni gjithë rrugtimin e Heidit brenda Big Brother. Hajde ta shohim një herë. Some errands and I got to thinking that I thought Heidi që ngeli jashtë, i tha Heidi që do hynë të brënda Maybe,
kur mos prek njerëzit me dorë, sepse fundja ti nuk e din jetën e të tjerëve. Kur mos ofendo, mos i bie në qafë të tjerëve, dhe tërgo respektin dhe vlerat që ke. Është shumë e vështirë, por ajo të bën të madh. Të dish kur duhet pak zë më shumë. Të kesh autoritet, të rrish gjërave të tua, të gjesh të gjitha argumentat nga çdo lloj ane, të japësh përgjigje të gjitha pyetjeve. Dhe kjo ka qenë jashtëmase e vështirë. U hiq. Fillimi ishte shumë i bukur, shumë rini. Isha dhe më vogla shtëpis. Ishte emocion, edhe kisha shumë frikë në ato momentet e para, mos të gaboja në mes gjithë këtyre personaliteteve, jo të mdhej vetëm me mosh, po të mdhej edhe me emër, me karrierë. Zgjatën shumë pak ato momentet e bukura dhe të qeta, sepse ajo fryma garës direkte më goditi që në orët e para, në aty e kuptova që njerëzit ishin aty për të fituar. Debati parë më i mend ka qenë me Meritonin. U Meritoni është ai parë që më duket kalamar. IQ-në e inteligjencës e ka pak më. Debati me Rozën nisi nga një provokim i saj, po gjithmonë prekja në moral. So mishi. Edhe ai një raport që faktikisht nuk u përmirësua kurrë, por që e din që kur iku më mungojnë. Unë jam përgjigjur me busqeshjen. Busqeshje që shumë pak njerëz e kanë kuptuar. Së është ashtu si çdo të hiqet. Jam dhe një natyrë që e vëm veten në pikë pyetje gjithmonë para se të vë të tjerë. Poja, si ka mundësi vetëm për të ecur përpara ose për të goditur një person arrin në këto nivele, duke thënë tjetrit pa i bërë gjë, ti merresh me burra, qesh se gjë tjetër nuk ke, goditje edhe tek inteligjenca ime, personaliteti im. E ula! Ignorante. Ajo ka qenë mërzia më e madhe, por nga ana tjetër e kuptoja që nuk më përcaktojnë llafet e tyre. Nuk kisha qetësi dhe 95, mos them 100% banorëve nuk kanë pasur kurrë qetësi dhe kur nuk ke qetësi gabon. Gabon, flet shumë. Jo, flas fare. Kjo është. Mos kam bërë kurrë skema, si ti bim njërit, si ti bim tjetrit. Po prandaj po rënohesh ti, se unë s'po rënohem. Po rënohem unë. Ka qenë vetë fakti që thonin, hej, Heidi është me Luigja, Heidi nuk ka bërë asgjë. Jo, nuk është se nuk kam bërë asgjë, nuk të kam ofenduar, nuk kam thyer gjëra, nuk kam bërë pis, dhe të kam thënë thjesht mendimin tim për ty në fytyrë dhe të ka djeg. Kur njerëzit vinë dhe luajnë në urat e mi, mytën. Ti ajo që të mos u merr me mua se nuk matesh. Rrugtimi im nuk do kishte qenë kaq i bukur, kaq lot. Nëse nuk do kishte qenë Romeo. E vetëm gjë e rëndësishme është të jem me të dhe çdo gjë do shkoj shumë mirë. Mos kujdes me kapët, mos! I çka që do e mbroj për gjithmonë është kjo mërdhënje. Spilling my guts with the bow. Kënjë nga situatat, nga të më të vështirat, ka qenë ajo me Liamin dhe Jetmirin. Qaj e marrë jashtë, bro? Tu brënda? Aty gjëja ka shku në stat vërtet serioze, sepse Liamin më ka prekur vërtet në moral, si është për të futur në loj, për të patur dinamik. Ha! Papa! Një skandalos! Dhe kjo është diçka që kam bërë shumë veta. Dhe Graciano e bëri deri diku. Dhe ti s'ke dignitet, ti s'ke karakter, ti je për turp, Heidi Bashi. Ka qenë një big, jarë zagonisht shumë agresiv. Kisë shkuj. Si zgërdi është ti me atëmi. Ami më përton, se je gabim. O, sa përtoj. Disa përtoj. Heshtja, bërtet shumë shumë se fjallët. Do e pranoja, sidomos në këtë pikë, nuk ka si gjëtë keqe. Por unë vërtet nuk kam luetur, sepse Big Brother është jetë reale në një sistem të vogël, dhe ne jemi këta. She couldn't care less, and I never cared more, so there's no more to say about that. Unë kam thjesht jetuar, përjetuar, dhe jam emocionuar. For a woman like me to have, hope is a dangerous thing for a woman.
nuk kam as i peng, me thënë të drejtën. Nëse qëllimet i ke të mira, nuk del kur keq. Del gjithmonë me kohën lartë. Jam e lumtur që arrita deri në finale me veten time. Siç jam. Përveç të tjerave, jam krenare dhe që kam perfekcionuar gjuhën shqipe. Arri të mos bllokohem më kur flas. Njeriu është i mbaruar, Egla, kur nuk arrin më të dalloj mikun nga armiku. Jam shumë krenare për këtë. Big Brother VIP 3 mund të them me plot gojë që më ka rritur dhe njoh veten sikur më parë në thellësitë mia. Më imam një frasë që më ka frumëzuar shumë në jetë, te Pirandellos, në rrugtimin tënd, në jetën tënde, do ta kosh shumë maska dhe pak fytyra. Me këtë shpreje, do përmblidhja Big Brother VIP 3. A ishte sikleta shikoje këtë me babin? Jo, me thënë drejton. Disa pjesë. Disa pjesë, dhejse, do këtë pa më kejsh babin, që të bëjmë? Dobi. Kenti, cila është gjoja që nuk e dije që Heidi e kishte edhe mësove duke parë? Jo, jo, i dije të gjitha. Po, po, po. Jo, jo, me njëtë kokën. Babi më shumë se gjithi. Do më mendoj që babi njëtë më shumë se gjithi. Kur Heidi është mirë, unë jam mirë, gjithë janë mirë. Heidi, ti e thua me të vërtet që edhe duket si kur e thua me një lloj sigurie të një njeriu që e beson. Ti ke jetuar. Ti ke jetuar aty brënda për 4 muaj e pak. Po. A je bërë për ndonjë gjë pishman, ke ndonjë... Asi gjë. Asi gjë. Sepse unë jam unë, kjo jam unë. Kështu ishe absolutisht. Ja. Okej. Tani, si që po e toja, pak për para, nga ka të reguar Heidi Genti që një gjë që bëni dikur ishte që të luanit me lulkuqe, apo jo? Pa. Tani, unë do do... është lulja Heidi të preferuar, e? E, pra... Edhe unë i bëja disa kukë të bobë. Unë do doja t'ju ftoja në një fush të improvizuar me AI me lulkuqe, se nuk kemi ku gjenë lulkuqen ka sharp, ajo për gjë. Ju ftoj të shkojmë në... Në arenën e Supersportit. Dhe hapë është një sërë që t'ike fort, jo. Êshtë bloku. No, no, e... Nga në tjetër. Êshtë mi hapë... Do hapim anën tjetër, do hapim anën tjetër. A, shto, okej, super. Ja ku ka jetuar goca jote 4 muaj. Jam pas zemra ime. Ja këtu. Tu jam zi shumë. E di, e di. Edhe atje. Këtu ka qenë zona gjithmonë me nerva. Rëndësia që ke qenë vetë vetja zemra ime. Wow. Faleminderit. Faleminderit. Nuk e në kishme. Të në di që kam për ti? Sa? Kam një durat që të bosha gjithë mund kur ti meri e djeta. A, po! Ta qefi! Qasht? Qasht? E më da kushet! Êshtë shumë e bukur. Po kjo është varse. Varse, po. Se babi më bon të unazën e vogël. Me molla kushën gjithë. Po tani nuk jema aqe vogël sa të bësh unazë. Tashi është rritur. S'ka më nevoj asë një pojtë e ime. Plus që duhet të jenë gishtat e lirë për unazat të tjera. Edhe më mirë varse, do me thënë. A, ja ku është edhe nëse pashka. Ja. E sa ta i bjetjet kjo? Ka marë shumë.
Pa ma shumë. Që e nga harruar. Një nesë, do të të dhe për fat. Shumë e bukur, faleminderit. Faleminderit. Edhe besoj një gjë tjetër që ju ka marrë malli të bëni me njëri tjetrin, është aty përpara jush keni disa poltrona. Po. Uluni pak aty. Po babi është tip vere, nuk i pi këto gjëra. Një gjë tjetër që ju ka marrë malli të bëni është që të shkoni në plazh apo jo? Po, të vërtet. Na solët edhe plazhin këtu. Qa bëni ku shkoni në plazh me njëri tjetrin, se nuk besoj se pini koktejlem? Jo, vetëm natë. Deti është... Deti na lidh shumë mu me Hedin, edhe në Durrës edhe në Itali, sidomos periudhën e verës, sepse gjatë dimrit Hedi ishte si për librave, nuk ishte. Dimrit nuk ekzistojnë. Kurse, sidomos në ndetë kemi një afrimitet jashtëzakonshëm. Shumë, po, shkojmë largë. Duke eksploru gjithë kostën në ndetë. Do keni gjithë verën para, kështu që uroj të kaloni momentet bukura bashkë. Faleminderit. Faleminderit. Pyetja e fundit që dua të bëj, është nëse Genti për para se të largohet, do apo jo të takoj Romeon? Ska si problem. Si të duash ti? Ska problem. Ska problem. Atere, më qoni pak të domën e... Edhe për mu është okej. Romeo, më t'i gjon? Po. Atere, mund të shkosh të karena? Okej. Okej, po shkoj. Artë shnosh Romeo. Romeo, Romeo. Romeo, që i ka kështu djallë... Një vëllë që të takoj? Kam zhuar që... Jo, kam zhuar realiste që të përqenë të pishë një godë në dakë. Shë që mund të avim një zhuar? E bëjmë së ndurë për që të sojë. Jo, më bëjmë që në shenë. Më bëjmë që i një buzë zotri. Êshtë partë të temë që ke rritur një supervajzë. Kam dëshirë vetëm të them dy fjalë. Do doja të kërkoja shumë ndjes për çdo lot që Hedi i ka ardhur me. Ja. Rinqet për këtë. Për këtë rinqet. Jo, do kam pas gjithkohës merak për gjitha situatat që kanë qenë këtu në shtëpi. Kam pas merakun e prindërve që jeni ju dhe Laila. Dhe shpresoj edhe do të lutesha dhe do punoja fort që Hedit mos ja shikoj asnjë lotë të Romeo. Ti je zgjedhja e Hedit, edhe çdo zgjedhje e Hedit për mua është okay, kështu që rri qet, mos e bëj. Do të jam sinqer, do të jam sinqer. Po bëni sa dushti. Mbaj çfarë këtu? Aha. Ne hapim kështu. Kap të tjetër. Hapim të tjetër. Bukurie. Cheers. Zëm gjithë një. Nuk mund të besoj se qëfar më panë sytë, di vetëm që në këto momente Alfonso Signorini është shumë gjelos për mua, vetëm këtë e di me siguri ka që nuk di qatë të edhi. Nuk di do me tënë. Atere, Romeo e Hedi duhet të ktheheni në shtëpi, Gentin lëreni aty, duhet shoqëroj produksioni, takoj edhe një herë për herë të fundit Hedi. Ti e fitusja babit. Për herë të fundit gjatë kohës që është në Big Brother, që të sonë. Shkoj, të shi se këtë kohës janë. Në sënë, në lirë që, vjë dhe kohëa, në zënë, në zënë, në zënë, në zënë. Faleminderit shumë Genti Baci, këthet Romeo dhe Hedi brënda në shtëpi, ndërkoj që më lejoni që të digjohem edhe në dhomën e gjumit, duhet të kthehet edhe Egla me Julin. Pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit juve.